Trandetian vedo në Rodas, në këtë video do t'i spjegoj se si të përdoret Anonation edhe cards që të shtuën të më thonë kur vizituret, kur videoja përfundon. Para që të përfundoj ajo, mund shtuën disa video tjera që vizituret mos klikuj në video dikuj tjetër, por t'i mbosh po t'i të vizituar brenda videove tuja që t'kesh klikime në video tjera të ngjashme me ato që ti veshke nga ku në YouTube. Ok, spori do thot ky që me ne YouTube channel, pastaj mund shkosh edhe në Creative Studio, apo dhe verzionin e ri që kanë shfoq, edhe mund shkosh në Video Manager, dhe pastaj vije dhere të këtu. Krejt që farë duhet tani, duhet të shkujmë të edituim të zënjërë për këtyre video, klikujmë në Edit, pastaj kemi të më thonë këtu lartë End Screen and Animations, edhe kemi Cards. Këtë rast do t'i shtojmë dy nga to në video, që të plëtsojmë dhe më thonë atë gjithë ato regla që shkujnë sa për këtë YouTube, që, që kur vizituarit të shqyqujnë këtë video dherë në fund, atëhere shfoqë në dy video tjera, plus shfoqë të dhe bëtu një subscribe, që vizituarit të bëtë subscribe në channelin tuaj, para se që dhe më thonë të alen atë channel edhe shkujnë diko tjetër. Pra, klikujmë në end screen animation, shkojmë në foqen tjetër, tani do e ndalojmë këtë video, edhe kemi Use Template, mundesh me përdur template që YouTube i ka kriju e vetë, po mundesh edhe me shtu e drepe drejt mënyrë manuele. Qëta është mënyrë manuele, është të këllashme, klikon këtu, edhe mundesh me shtu e video playlist, nëse ki një playlist që ki kriju e, këtë mund të bësh nga kjo këtu, dhe thonë të kryosh një playlist, mundesh me shtu atë URL, atë mund dohet të marrësh drepe drejt prej playlist, duke kliku këtu, shamull open, mund të marrësh linkun, edhe vije këtu, klikon playlist edhe e shfoqate. Playlist, e ko për qëllim është si loj kategorie, ku ti mundesh me shtu shumë video brenda asoj kategorie që shfoqet një pas njëra video. Në mosim baron një video, fillon me njëherë video tjetër e jutja, por nuk më baron ato dera sa dhe në fund video, varsër so video ke nga kuti në atë kategori, apo në atë playlist që ki kriju atë. Dhe më thonë këje opcionin manuel, mundesh me subscribe channel, apo ndo një channel tjetër, mundesh me kliku dhe më thonë këtu që është fashisht një channel tjetër nëse po të dojnë më shumë se një, apo edhe ke linku në website mundesh me shtu këtu, të zonë, unë do t'i bëjt të trija nga këtu edhe shqeqar nëse se do e projsh. Do e marë një template që është e kolajshme, dhe më thonë është e gatshme për mu që unë të apridori. Pas zëmë, do e marë këtë këtu, klikujmë në Select, shfoqet në njërë automatike, tani do të klikujmë dy herë në video, shumë shpejt, shfoqet, unë e kam dëshirë të zgjedhë video në por Best for Viewers, dhe më hojnë YouTube njërë automatike, e zgjedhë video në boz fjalive që vizituri ka përdur para që të vijë në video në tënde, që shfoqet video e caktu me domë për vizitur, edhe klikujmë në Save, mënyrë automatike kjo dhe shfoqe show on playback edhe të thot best for viewers dhe më on YouTube dhe të monitoroj këto dhe shfoqe videot që kanë gjashmeri me dhe më thonë kërkimet që vizitori ka bo para që të vinë YouTube në videon të tënde. Pjesa e dytë, të zgjidhëm një video si pas dëshirës tuën, mund është my recent upload nga videot më të reja, apo dhe mund është edhe nga kjo, a zonë përshka që kam sa për këtë YouTube, unë e do e klikoj një video tjetër që kam me YouTube, do e përdori këtë, mund të përdori edhe këtë këtu, të zëmë këtë, save, tani kemi video në këtu, dëshiron edhe website-in, si që sheni keni 3 për tyre mënyrë automatike o gjenerun, se cilin për tyre mund është me editu nëse dëshiron, mund është me shlyj, po ashtu mund është edhe me shtu dëmonë edhe website. Këtë rrasë do është të edhe website-in tim. Website-in që unë e kam është uxcos.com, së që klikujmë në Next. Do të pranoj Google pa tjetër, këtë mund të ashtosh brenda një YouTube channel, dhe si që shemë njërë automatikë shfoqet. Select, learn more, sign up, download, others, dhe më thonë mund është mirëfoqë këtë tekstin që vizitorët e shofin, nëse është mësë më tepër, vizitu e website-in, registrohu, blej diçka, shkarko, tjera, e tjera. Dhe më thonë, une po e marrë learn more, apo edhe visit, këtë create, mënyrë automatike dhe më onë të shfoqet tani,
Change image, please provide a valid image. Image mund ta shtoj, ta zëm edhe këtë, dhe provoj. Për momentin vetëm që të shufim, dhe me thonë këtë, shfoqet dhe fotografia ime, ku të regon edhe për website, ta zëm do e lau këtu, edhe klikujem në save, nëse shikujem videon, atëherë ndoshta do shfoqen Hey Jason, reklama, man, I want ja, to si gjatë share një, prej one se of the vetëm most pak. powerful secrets in the business world. Okay? Okay, skip. Shëndet të ndrume, këtë vetë do t'i Tani spjegoj. do shkoj prej fundit, edhe t'i shqeqej dhe më nëse si shfoqen reklamat. Shqeqeni dhe më fjalia shqep në përgjithsi ka kohë. Shpresoj që kjo vetë të ndihmë konash me tu, të regon shumë opcionet të ndryshme, të regon edhe nëse shamo dhe je në gaming apo diçka tjetër, konkurentët në shumë e mirë. Okay. Right, po shke po e bëj reload, përshkak që vetëm sa i kam bërë save këtu, duke që and the save changes i bëra tani, është save. Okay, të fusim edhe end card që të plesujem edhe këtu gjitha, shkujmë në add card, edhe mundesh prap një channel, një poll, një link, këfar do mund që të është linku në website, më më varsisht, shkujmë në create a list, tani do të zgjidhe një video tjera, ta zëm do të zgjidhe këtë, klikojmë në save, okay, edhe këtë e kemi bërë, tani nëse klikoj vërtet, të shqe vidun, Shëndet të ndrume, këtë vetë do t'ju spëgoj sa për si këtë. që sheni, kjo cards sugjeron të më vizitur që të klikoj në video tjetër, kër klikoj këtu atë të dërgojnë drejt për drejt një video tjetër, të regon këtu, se cilin video po e klikojnë, po ashtu do shkoj edhe nga fundi. Okej. Okay. Që Me domon e mirë, shfoqen tregon edhe kod opcionit të jenë në game apo diçka ja, si tjetër. këtë mënyrë. Shembull, kemi website-in kur unë dërgoj domethënë mio mbi fotografi, atë shfoqet edhe website-i oxcos.com edhe vizit shkruan këtu. Ku klikohet këtu domethënë shkon drejt për drejt ka zonë tek website-i. Si në këtë mënyrë. Kemi dhe me thonë nëse dëshirojnë të shkujnë të shqyqyn këtë video, klikojnë e shkujnë drejt për drejt atje, kemi edhe këtë video tjetër, sepse YouTube si që shqyni ka rekomandu njërë automatike të konë shemë të shfoqet kjo video, po edhe kemi nëse dërgojtë më usim bi, klikojtë në subscribe edhe keni, ju e keni edhe një bell, një si dhe më thonë ikonit si kur me cingrim që duhet selektuat që ju të merë dhe mund informacionet apo vetët më të reja që nga ku në këtë kanal po dhe në kanalet tjera varsisht ku kujt ju dëshironi të bërë subscribe. Kjo është e mënyrë dhe më thonë që si të shtuhën këtu anonation edhe cards brenda në vetën tuaj është shumë e preferushme sepse nëse shumë kush shqyqyn video tuja, atëhere ka në opcionin tjetër të mund shqyqyn e video tjera para se të klikujnë në video të rodhës, do thot, apo shkujnë në një kanal tjetër. Kështu, shumë here i tërhiq të mund vizitorit ka video tuja që ata të shqyqyn sa ma tepër të mund video që teke nga kuni e cu. Shpesoj edhe kjo video që t'ju ndimoj, lutë mund të më bëni subscribe, sepse unë do kërkoj ko pas ku edhe video tjera ku qëllimi im është edhe të ndihmoj të tjera, sepse nëse shqyqoni të më në internet, pak informacione janë të tila, edhe vërtit në nevojitën që disa webmaster të kryojnë video të ndryshme, jo me gashëm edhe nga ta që janë të interesum, që të ngarkojnë video në kanalin tim, unë e dojsh përblej dhe më thonë varsisht edhe prej punës që ata zhvillojnë. Faleminderit edhe njëre, kalofshi mirë.